Me mua nuk arritën ta bën, nuk e bën dot. Tentuan shumë? Tentoi komisari, është e mira tha që ti tha ta informosh partinë tha për çdo gjë që diskutohet, që flitet tha me njerëzit me cilët shoqërohesh. Natyrisht i thash unë edhe ja u them edhe tash ti thash unë gjithë flasin mirë për partinë, që janë gjithë kënaqur i thash me jetën që bëjnë këtu, i thash unë nuk shoh se ç'mund të ketë në një gjë për të raportuar. Po mirë tha, nuk është problemi tha se shumë kush tha mund të flas, mund të vit flasim me ty tha, po je ti tha ai që duhet shkosh ta dhe ti pyesësh ata tha ti thuash që si ju duket, si mendoni, ç'a mendoni. Un kam shumë pak kohë që kam ardhur në këtë burg i thash dhe i kam pyetur i thash se kam qenë kurioz edhe për veten time si ju duket. Gjithë i thash më kanë folur me fjalë jashtëzakonisht mirë. Mirë tha. Tash ti tha un do bëj një deklaratë. Tha e mira tha është ta bësh ti tha. Ti shkruash ti me fjalët e tua këtë tha dhe ta firmosh. Jo, e thashtë të nuk e bëjë. Pusë ishin përshtatër ambientet për të pritë rrëth 500 të burgosë në kampin Burg. E mbanë mund ku ka shumë dhoma juaj? Tu nuk bësh fjalë për dhomë. Dënimin e parë që isha minorena dhe nuk mund të punoja në minjerë, isha me të papunët ose me 600-qit. Që është 600 sa se kishin 600 gram buk në ditë, në bazë të racionit bukës. Ka pasur një barake druri ati që të burgosurit e quani maune. Në dimër ishte të merë. Ishte një ndërmarje e veçantë që të dzinte gjumi me ato të ftohtë dhe me ato tre batanie të hollat leckosura që kishim, me fesaj që kishim, nga tre batanie. Nga të dy anët e maunes ishin krevate rifugjo të ndërtuar me dhoga druri, këshu me dyshe kashte, flia nga ana tjetër. Ka qenë vërtet një torturë, ka qenë një tmerr. Gjergje të regon me detaje dhe me një memorje të admirueshme të gjithë panoramën e kampit, duke u munduar të mos harroj asnjë detaj sa do të vogël. Në katë të parë ka qenë biblioteka, 90% të librave që ishin aty ishin seria komplete, veprat e Enverogjës, veprat të Marxit, Engelsit, klasikëve të marxizëm-leninizmit. Kjo dhomë kaq e vogël ka qenë si më thënë këndi lojrave në Thonjza, ku mund të kalonin kohën e lirë apo atë farkohet lirë që mund kishin burgosurit, edhe kanë qenë një dy tabela shau aty brenda asgjë më shumë, ndërsa aty lart pastaj flinin si më thon ata që konsiderohesh si të privilegjuarit e të burgosurve, përgjegjësat e kapanoneve, llogaritari që asa kohë që është kartelist i burgosur, kryetari i këshillit të riedukimit kampit, që natyrisht ishin të gjithë njerëz që kishin zgjedhur që edhe në burg të shërbenin atij regjimi. Tu ka qenë Berberhana, ku ne na qethnin kokat. Ngjitur me këtu ka qenë Mensa, ku burgosurit konsumonin atë racion mizerabël që i ofronte diktatura komuniste. Ngjitur me të ka qenë Guzhina dhe ambientet ku laheshin ato tasat e aluminit me të cilët pushqeshin burgosurit.